Ure, njëri dihet që ja rrëzu nga froni, njëri ka marrë punë. Se prisha. Mu më mbrojtën Kristi që ka prej gjithmonë lojë dhe ai delja e zezë e kësaj dhe më idioti i këtij që unë i dënoj gjitha veprimet. Unë u çudita që këto dy më unë u çudita që këto dy më mbajtën deri në fund kur rahat ato mund. Edhe isha shumë i sigurt se nëse do ishe ti grup me mu, unë do isha fishek për jashtë. Sepse e di, ato e tregun veten se kush janë. Mirupafshim. Shnet, ti që që kam thonë unë ty që kur të kalosh Myslim Shyr, ty do ta përplasim turin atë derën ke turin kështu. Go! Po pse? Go! E, a, po tashi. Kur je tulla e djegë, s'kam çfarë të bëj unë. Po ti çfarë je ti? Pa ja, ma ja. Ti çfarë je ti? Ta, Ti ke me fërgume? Ai Gimbo, Gimbo, një dorë, një big up ai Gimbo. Gimbo, atë një big up. O llaq Gimbo. buta lepa. I shkoi i puthet dorën, shkoi i puthet dorën. Ai, s'e ka. te mërë se di unë çfarë bëj. Hajde, hajde, he. E di unë çfarë bëj. Ja, mbrojës, aty kishe mundësi me i tregu Stelinës që ti vërtet e ke motër. Aty prap Linus, shkoi e hongri e ta futi DJ Gimbo. Që s'kishe lidhje fare me këtë punë. Për ta futë e ke hongër ti dhe e ke hongër sa krau. Hajde, Gimbo, tak, Sa krau ka me hongër? tek, me tek lëvizje, fap, që do ta bësh ti e boni Gimbo. Po pse ma futi mu mër vlla? Hajde, Ti je idiot, mor, je idiot, je psikopat, je idiot. O idiot, o idiot, o psikopat, o idiot, o idiot, o idiot. Jepi më kot, fol. Idiot mër burr, psikopat. Ore, ore, është komplet, është komplet psikopat mër. Shkoi i puthi dorën Stenaldos. Faleminderit, ja puthi dorën Stenaldos. Faleminderit.